Jemi kthyer në studio, do të flasim në këtë pjesë të tretë për një temë që lidhet me shëndetin, në fakt, më saktë për trajtimin e melanomës, kancerit të lëkurës, pa bisturi dhe rrezatim. Nuk e dim nëse është e mundur kjo apo jo, por do ta mësojmë këtë pas pak nëpërmjet të ftuara që do të vinë në studion tonë. Është një klinikë në Tiranë që quhet Klinika Stroka, e cila nëpërmjet trajtimeve bimore të mjekësisë alternative bën të mundur trajtimin e këtyre rasteve, pra edhe një herë pa ndërhyrje kirurgjikale. Do të na shpjegoj se si në fakt mund të realizohet diçka e tillë, e cila tingëllon shumë e vështirë dhe pamundur, por do të na sjellin shumë histori, raste të ndryshme të cilat ata i kanë trajtuar dhe i kanë ndjekur më pas me kalimin e kohës pacientët e tyre. Do të vinë në studion tonë për të na rrëfyer Afrodita Stroka, mjeke. Presim. Kënaqësi që të kam këtu. Afrodita Stroka, edhe klinika mban mbiemrin tuaj apo jo? Familja Stroka, sepse sa vite ka? Sa 10 vjeçar ka kjo klinikë që po bën një shekull. Një shekull. Po bën një shekull që kur ka filluar historia e kësaj e këtyre trajtimeve, e këtyre lloj trajtimeve. Sepse ndërkohë pas viteve 90 ju keni mundur të organizoni si një klinikë e mirëfillt apo jo, të keni selin tuaj, të prisni vizitat normalisht. Ne kemi klinikën tonë. Po më herët si ka funksionuar? Se s'ka qenë e mundur që të kishe një biznes privat. Më herët kjo ka qenë që në fillim të viteve, që në vitet 20, ka filluar përmes stërgjyshit tim, i cili është shkolluar në Aleksandri, në Egjipt. Aty ka ndënjur për 8 vjet. Aty ka hedhur hapat e para të mjekësisë alternative, ku ka qenë shumë i njohur për kryesisht për trajtimet e kancerit të lëkurës, por përfshirë mikrokirurgjin, përfshirë kirurgjin vazale të vazave, bënte bilesqepje me fjar në atë kohë. Po, sepse ka qenë në mjete rrethanore. Ka qenë për obstetrikën, për ginekologjin, bulimin e këtyre. Ju s'keni vazhduar ndërkohë në gjurmët e tij apo jo? Po, sepse ne jemi më të specializuar, jemi të dy mjek, unë dhe i Mati jemi mjek, kështu që por kemi bërë një ndërthurje të mjekësisë alternative me mjekësinë moderne shkencore. Bukur, unë jam shumë e kënaqur që të kam, sepse duhet shumë interesante dhe tema në vetvete, kështu që unë kam sjell diçka, një libër, është një libër i janë urgjencat që mund të ndodhin kujdo në familjen e tij deri në momentin sa të paraqitet e mjeku. Asa bukur. Nga doktor Laver Stroka, që është babai juaj. Mjeku këshillon, që nga shumë interesant. Të falenderoj, nga me një dedikim. Është një libër me një bibliografi shumë të pasur nga botërore, në fund ka një bibliografi shumë të pasur, kështu që është një urgjencë deri në momentin sa pacientit paraqitet e mjeku. Për këto aksidentet e vogla që nganjëherë na ndodhin edhe s'dim ç'të bëjmë, s'dim gati ja nisim. Qoftë që nga një pickimi një grenze, që për trajtimin e temperaturës, për fëmijët e vegjël, madje edhe për trajtimin e shokut anafilaktik, që është kryesisht për mjekët, edhe unë duhet ta hap ndonjëherë atë libër. Që nga shumë interesant dhe të falenderoj. Me gjithë siguri ata që e dëgjojnë në këto momente edhe duan ta kenë, mund ta gjejnë nëpër librari. Ekziston ky libër në librari? Jo, është më shumë e jona për pacientët tanë. Kështu, të falenderoj shumë se pas kam ekskluzive dhe e di që bën punë. Ndoshta me teleshikuesit mund të sjellim në program disa receta nga ky receta, do të thënë disa zgjidhje le të themi. Zgjidhje provizore për të superuar një moment të vështirë derisa të shkojmë më pas edhe tek mjeku. Bukur, flasim dhe kthehemi edhe një herë tek kanceri i lëkurës, tek melanoma sigurisht që do të përqendrohemi më tepër, po a është e mundur që të trajtohet kanceri i lëkurës me trajtime alternative nga mjekësia alternative? Atëherë, dëshmia më e mirë për këtë, krahas shumë fjalëve që unë mund të them, janë pacientët tanë. Pacientët e mi, pacientët e ti Meti, që kemi vite që po trajtojmë dhe kanë arritur thuajse në rreth 1500 pacientë të trajtuar me kancerin e lëkurës, përfshirë baziloma, skuamo celulare, melanom dhe porokarcinom. Dhe rreth 15.000 nishane të trajtuar në klinikën tonë. Nishane përfshirë nishane estetike, por edhe nishane me rrezikshmëri të shtuar për transformim në melanom. Kështu që janë rastet që janë, jo vetëm nga gjithë Shqipëria, nuk besoj se ka qytet apo fshat të Shqipërisë që ne nuk kemi pacientët tanë, por edhe nga Kosova dhe pak nga Maqedonia.
Mirë, ne do t'jellim një histori në këtë kuadër, pikërisht si pjesë e historive tuaja, është historia e zonjës Hedije Qeselli, apo jo, një grua 79 vjeçare nga Elbasani, e cila është pikërisht një nga pacientet e trajtuara në klinikën Stroka. Është në trajtim. Vazhdon të jetë ende në trajtim. Ndjekim historinë e saj dhe kthehemi në studio. Hedije Qeselli, 79 vjeçare nga qyteti Elbasanit, për rreth 9 vite ka vuajtur nga kanceri i lëkurës. Në mes të shpatullës ju shfaq një nishan që me kalimin e viteve filloi të përkeqësohej. Ai nishani morit shumë dhe kohët e fundit kisha shumë shqetësime, djegje të tmerrshme, rrjedhje gjaku, sa e vish një bluzën për një orë, ajo mbushej krejt me gjak, që me seancën e parë, doktoresha më ndaloi gjakun. Tash ndihem shumë mirë, jam shumë e kënaqur për këtë klinikë që mua më ktheu në jetë. Historia e nën Hedijes është e mbushur me dhimbje, por shpresë, sepse tashmë ndjehet shumë mirë fizikisht. Pas 6 seancave trajtim nga doktor Laverda Afrodita Stroka, arriti të mposhtë dhimbjen. Në këtë moment që tumori është hequr, vetë plaga bën një rigjenerim. Indet e shëndosha zëvendësojnë tumorin, kështu bëhet një mbyllje natyrale e plagës, që në rastin tjetër mund të donte një plastik. Kjo është një vizitë që Hedija e bën një herë në javë për të njekuar plagën. E veçanta e klinikës tonë është sepse ne bëjmë një kombinacion të mjekësisë moderne me mjekësinë alternative. Sukses të veçantë ne kemi arritur në trajtimin e kancerit të lëkurës. Kemi suksesin në melanomën malinje, i cili ka qenë 100%. Historia e nën Hedijes është një ndër shumë rastet e suksesshme të klinikës Stroka, e trashëguar nga brezi në brez. Aktualisht stafetën e ka doktor Laver dhe vajza e tij, Afrodita Stroka. Interesante, babe Bi, tashmë që menaxhoni këtë klinikë. Po baba juaj se ne ndërprem rrëfimin kur ishim në fillim të bisedës tek gjyshi dhe juve më pas që kishte. Ku vendosa pika e lidhjes? Babai im pasi ka mbaruar fakultetin e mjekësisë është marrë në vitet 70 ka filluar studimin e botanikës të bimëve, mbledhjen dhe studimin e botanikës. Në vitet 70, në vitin 77 ka filluar për herë të parë rastin e parë që ka trajtuar me kancer lëkure. Bile në vitin 78 ka filluar bashkëpunimi me doktor Pierin Radovanin, profesorin. Kurse në vitin 80 ka bërë rastin e parë me melanom malinje që është kthyer nga spitali, ka qenë rasti pa operueshëm dhe ndërkohë është trajtuar dhe shëruar. Këtu ka qenë në rasti i parë i melanomës malinje dhe deri më sot ne kemi ardhur deri në 41 raste, por të gjithë janë shëndoshe mirë dhe por janë raste pa limfonodur regional. Ne kemi disa foto që do të na vinë pikërisht të rasteve që ju keni trajtuar para dhe pas, apo jo? Ku konsiston metoda juaj e trajtimit të këtyre sëmundjeve? Atëherë, kjo është një metodë që është përdor aplikimin e solucioneve bimore në zonën ku është plaga, mishi huaj apo kancer lëkurës, si mund të quhet ndryshe, dhe ajo bën diferencimin mes qelizave të shëndosha dhe qelizave të transformuara. Kështu që kjo është një trajtim pa efekte anësore në sistem. Kështu që kjo e bën mjekimin. Ky është një rast, më fal, dua të ndërpres, është një rast që është trajtuar në Francë, është operuar dhe më pas ndiqet nga klinika jonë. Çfarë ka pasur? Kancer lëkure. Ka bërë disa operacione edhe në Shqipëri edhe në Francë së fundmi. Kishim disa foto para dhe pas edhe të nishaneve. Ky është një kancer lëkure, bilesë është një me përmasa shumë të mëdha kur ka ardhur tek ne, por që ka dalë shumë mirë. Sa zgjat? Sa zgjasin? Ky është një rast prapë i operuar, por që ka ardhur. Në mënyrë që të keni dhe rezultate. Kozgjatja është pak individuale sepse ka të bëj me aftësitë rigjeneruese, sepse trajtimi ky është një rast që është operuar në Gjermani, është operuar në Tiranë, është operuar në Gjermani, pastaj ka ardhur. Kurse kjo është një melanom malinje, e cila ka Si e keni trajtuar juve melanomën malinje? Me trajtimin që ne përdorim për të gjitha këto solucion bimor që aplikohet. Ajo bën diferencimin e qelizave malinje me qelizat shëndosha, ndërkohë që eliminon qelizat malinje, qelizat e shëndosha vazhdojnë në rigjenerimin, vazhdojnë riprodhimin. Bile po të duket aty nga fotografia, aty edhe cikatrica është një cikatrice minimale. Kështu që është vetë solucioni që bën që e eliminon ku ka qeliza malinje, është si një indikator për qelizat malinje.
nuk dim të pyesim më tepër në fakt sepse nuk e njohim mirë tamam se si funksionon, si zhvillohet melanoma malinje, po ajo nuk zhvillohet nëse është malinje, nuk zhvillohet, nuk Atëherë, melanoma malinje fillimisht fillesën e parë të pak të rastet e lëkurës e ka në lëkurë. Dhe në rast se pra ju vetëm nëse e kapni në fillimet e veta, se nëse ajo lëshon metastaza jo, absolutisht. Në ato stade ne nuk kemi rezultate, kurse bile nuk janë të pa në ato stade pastaj edhe kështu bëhet fjalë vetëm në fillim, pra sa po të shikoni ndryshime, cilat do të ishin këshillat tuaja për ata që na ndjekin? Janë të rëndësishme që çdo nishan, është e rëndësishme që çdo nishan duhet të bëjë një kontroll periodik të gjithë njerëzit që kanë nishane, sepse këto janë shtuar shumë, sidomos njerëzit që kanë pigment më pak në lëkurë, që kanë më pak melanin, kanë një predispozitë të shtuar për të bërë kancer lëkure. Kështu që, por, jo më pak ata që kanë melanin dhe që kanë ekspozime shumë më të pakta, nuk është edhe kjo e shmangur tek ata që nuk kanë ekspozime ndaj rrezeve ultraviolet, apo gjithashtu ndaj rrezatimeve të ndryshme, rrezatimet apo arseniku, përbërësve të ndryshme. Kështu që është shumë e rëndësishme mënyra jetesës, ekspozime në diell që tani po diskutohet, a bën më mirë apo bën më keq ekspozimi në diell. Ekspozimi në diell. Dhe kjo ishte çështja që ushtrua në fund të kongresit të 16 botëror të kancerit të lëkurës dhe të 12 europian, ku ne ishim pjesëmarrës. Po, se doja të pyesja pikërisht. Po, ja këtu ishim me organizatorin e këtij kongresi dhe bile aty ky ishte punimi jon që patën në atë kongres. Aty përgjithsisht profesorat kur kalonin aty pasi unë ju jepja shpjegimet, kalonin dhe thoshin unbelievable treatment. Trajtimi pa besueshëm. Bile përballë posterit ton për ironi ishte një trajtim që ishte bërë në një klinikë shumë prestigjioze në Japoni dhe ishte pothuajse në njëri nga rastet tona që është pothuajse për të njëjtën sipërfaqe, aty ishte një ekip kaq i madh kurse në një Shqipëri të vogël, aty në një cep ishim bërë gjithë këtë punë. Ishim edhe ne. Mirë, shumë mirë. Ky është vetëm një nga aktivitetet e shumta në cilat ju merrni pjesë, azhuroni vazhdimisht me të rejat. Konferencat edhe këtu në Shqipëri, konferenca që janë bërë kryesisht në Gjirokastër, që kemi qenë pjesëmarrës me punimet tona për kancerin e lëkurës, por edhe në aktualisht ne kemi çuar abstraktin ton për kongresin e kancerit të lëkurës që bëhet në 2018 në Australi. Bukur. Janë me sigurisht shumë të interesuarit që duan të dinë vendodhjen tuaj, ata që po dëgjojnë në këtë momente. T'japim edhe një numër kontakti, numri i telefonit është pikërisht ky, telefoni klinikës suaj për çdo që kërkon të interesohet edhe edhe diçka doja të theksoja edhe diçka. Këto janë trajtime që kryesisht ne prekim rastet që terapia, kirurgjia apo rrezatimet janë përsëritura dhe nuk kanë dështuar, po, rastet kur janë të kontraindikuara terapit me ndërhyrjet kirurgjikale, sidomos në moshat e avancuar, në sëmundjet kardiovaskulare, në sëmundjet pulmonare, apo në sëmundjet të ndryshme, në sëmundjet e gjakut, apo rastet të tjera që sepse ky është një mjekim që efektet anësore janë vetëm efekte anësore lokale, nuk ka efekte anësore sistemike në organe, sepse është një ekstrakt bimor. Vetëm kur është lokale, kur gjithçka vetëm kur është lokale, gjithçka kur është lokalizuar aty në lëkurë. Japim edhe një numrin tuaj të telefonit, i cili do t'i mundsoj të interesuarit për të kontaktuar. Ne gjendemi këtu në Tiranë përballë te ish parku autobusave dhe rruga Kongresi Lushnjës, por 2 herë në muaj ne bëjmë vizitat edhe në Prishtinë, bëjmë konsultat. Bukur. Gjithsesi me numrin e telefonit të gjithë mund të lidhen dhe të mësojnë edhe agjendan tuaj ndoshta edhe për t'ju gjetur, edhe për t'ju kontaktuar. Të falenderoj shumë dhe unë do të të lë këtu sepse do më duhet të zhvendosem në këndin tjetër për të vazhduar me rubrikën tjetër të programit ton. Falenderoj dhe ju uroj suksese në punën tuaj. Faleminderit edhe një herë për librin. Ishte shumë interesant që ju po e marr me vete.